Audio Jungle. Përshëndetje për krejt shikuesit e televizionit tonë, e televizionit DTV Media. Po takohemi edhe sot si çdo herë tjetër të javës, si çdo ditë tjetër, pra mundohemi që t'ju sillim juve çaste sa më pozitive, të paktën mundohemi, edhe pse është verë, vetë se ka fillu ndoshta edhe vapa me përfshi pak më shumë edhe vendin tonë, mirë po ne nuk ndalemi asnjëherë me musafir dhe tema të ndryshme. Sot faktikisht kemi një të ftuar më special se herave të tjera. Ai nuk është shqiptar me prejardhje, por zemrën ja ka dediku gjuhës edhe kulturës sonë. E ka mësua edhe gjuhën shqipe, po e mëson me përkushtim, po jeton në Kosovë si dhe po këndon në gjuhën tonë. Unë kam kënaqësinë që sot të kem përballë meje Ibrën, po besoj që edhe ju ka rënë ndoshta me scroll edhe në TikTok edhe në për rrjetet e tjera sociale dhe me që po këndon shqip kaq bukur edhe krejt këngët që po i bën remix po na pëlqejnë shumë, kështu që po e falenderoj që e kam. Faleminderit shumë që ke ardhur dhe që kemi na kallëzu shumë edhe për kulturën tonde, por edhe për qysh të kam prit njerëz këto. Unë kisha pas dëshirë që me bo një prezantim të shkurtër, ashtu një intro të shkurtër për veten, edhe me ditë edhe shikuesit është pak a shumë me të njoftë. Përshëndetje, unë jam Ibra, jetoj në Prishtina edhe në Kosovë, po bo muzikë. Po bën muzika. Po bo muzika. Po bën muzikë. Me prejardhje, ku ke jetu ma për para? Para se me ardhë këto në Prishtinë? S'kom pas naj arsye pse kom ardhë në Kosovë, sinqerisht. Ka një herë në lodhen senat random. Po, spontan. Po, edhe veç e len me shku. Ok. Kur kjo arë për herë të parë, for the first time këto, kur je konë? Jo. Ok. Kur kjo arë për herë të parë në Prishtinë? When was the first time you came to Kosova? Let's see. First time, 2021, actually. Okay. Yeah, so long time ago. And it was not for too long. That was also random. And then when I ended up coming back here, it was how do I say it? It was a completely random choice. I was supposed to go to Bulgaria, but then I just ended up here, you know. You ended up here. Did you liked it? A të ka pëlqy Kosova? Sigurisht. Njerëz. Çka të ka pëlqy mas shumë te? Qëndrimi njerëzve, buka është mirë, mishturat janë shumë të mira, prezenti është shumë i bukur, ka shumë sene që janë bukur në Kosovë, sinqerisht. Po, të ka pëlqy ma shumë Prizreni a Prishtina? Which one would you choose? Prizren. Prizren. Pse? Po. Është ma historik? Ma diverse ndoshta? Doket shumë nice, to be honest. Më pëlqen senet e bukura. Yeah, so it just looks so nice to me that, and you know, it's a lot more calm, you know, ma qet. Ma qet në Prizren, yeah. Prishtina është pak kështu kaotike, a? Ka ma shumë kaos në Prishtina. Edhe pse është krye qyteti, ka ma shumë kaos. Qyshtu është duk ndështa me move on here, me move in here? A jetu tash në Prishtinë, a veç sa për sezonës e diçka? Edhe një herë. Okay. Are you living here? Have you decided, a e ke vendos me jetu në Kosovë, në Prishtinë?
Hala së di. Nashta ka me qëndru këtu. I will go back and forth between Skopje and here. Sepse më pëlqen dy jatë. Më pëlqen dy jatë vende. Skopje është shumë qetë. I could sleep forever there. You could sleep, I could sleep forever there. Atje ka shumë shqiptara, ka shumë Albanians në Shkup. Ja, në Qajer, në Saraj, Glumovo, those places, yeah. Po, unë përmenda, Ibra, që ti je bode virala, gjatë kohës së fundit edhe me këngët që po i ndëgjojma, me këngët shqip. Ka erdhë ndoshta ideja për me këndu në shqip? Se vendose me kënu shqip, për shambull, jo në anglisht në këtë rast, po në shqip? Edhe një herë. Më folë. Para intervjisë ta po folë shumë shpejt. Po mundona me folë ma nga dalë. Pse vendose me këndu në shqip, e jo në anglisht? So, du me kënu para publikut. Because I haven't done that before, really. Se di, nashta kam me qef what I'm playing, probably. Po ata vetë se po kanë qef, se nati kemi pa edhe në për TikTok videot. True. Scrolling, po të shojmë edhe po i shojmë që ki shumë komentus, likers, kështu që po besoj që po. Sinqerisht, nuk lexu komenti, or nuk lexoj komenti. Se jo? Because, sepse kam pa some of the comments, and I was like, oh my God. Like, I already don't like social media, to be honest. I didn't have a Instagram. I didn't have a TikTok. I never had that, ever. And, you know, I post on YouTube too, but I was mostly off the internet, you know, off the grid. And then I wanted to, like, just start posting or whatever, but I forgot when I was reading through comments why I don't comment on the internet, why I don't read comments on the internet. You can always turn them off. Of course, you know, I turn them off in my brain, you know what I mean? Like a lot of the comments that I was reading maybe after a week, because that's when I actually started reading them, they were good. They were good comments. I saw some ridiculous comments. I saw some comments that were like, talking about religion, you know, and I was just like, dang, bro, like, I just went and posted a song. Like, you guys are talking about Christianity, Muslim. I was just like, have that. This is yours. You know what I mean? I'm gonna go and make some music now, you know? Like, that's sort of how my brain works with these things. Po, me gjithse njerës të gjithmonë kanë me fola, ose keq, ose mirë, gjithmonë kanë me komentu, kështu që they will always judge, no matter what. Sigurisht. Që ti vazhdoje atë që vetë se a ke fillu edhe me këndu shqip. Po më interesën me ditë qysh ndjehesh kur këndon shqip? How does it feel? I had an answer for this. Let's see. How does it feel? Ndihem... Jo specificum feeling, to be honest. Përveç shumë emotional, shumë emocionin. Ki shumë emociona, Yeah. këndon në shqip. A i ndjen ato që po i këndon? Se po këndon edhe shumë balada? I guess. I didn't understand everything you just said.
Okay. But I think I know what you're saying. You're singing also sad songs. So do you actually feel them? What's going on your... Sigurisht. Yeah, of course I feel them. Oh my God. E kena një balot që mu pëlqen shumë që te e ke bor remix, a? E ke cover. Është si shio, a? Oh. Okay. Do you feel that? Every single time I sing that song, I feel some very strong emotions, you know? Like, I didn't even know what it meant at first, but I could just tell from the, how do I say it? I could tell from the way that she was singing. I could tell from the vibe of the song, you know, like the way that it's arranged, the music. I could tell from those two elements that it was at least something that was like an intense feeling, you know? That's just pouring her heart. Yeah, she's like if emotion was like something that you could touch like a table, like that's what I was getting from the song, you know? Okay, how do you choose? A I zgjidh ti këngët, which i shep për shembull në YouTube, edhe which i selekton për shembull, okay, I'm gonna listen to this song, if I like it, I'm gonna make a cover out of it. How do you pick the songs? Are they your choice, your friend's choice? Qysh e bën ti për zgjedhjen për një këngë që e këndon shqip mandej? So some people request, like Argentina Ramosai song was a request from someone who just messaged me, you know. Okay. Her name was like a flower, Gresa, you know, something like that. And then other people started commenting. Some people at a cafe asked me to do one of the songs that I just made, one of the covers that I just made. And let me see. Other ones I just find, you know, so Brit, I have a story with Brit, në 10 orë. Në 10 orë ishe të ecë me shokin tem Sabri. Edhe e niva një këngë, edhe shumë pëlqeu si t'inglojnë. Tash, nëse këngë më doket shumë e fortë, shumë e bukur, zakonisht përfundoj të bo cover. So I called Lewis, Ethira Lewisin. Edhe ia tregova iden, mas e kom bom këngën, bone një spot me iPhone, edhe e qita në internet. Yeah, the song, it was Prit by Dafina Zëqiri. Dafina. Dafina A të pëlqen ai këngëtare shqiptare? Artist shqiptar? A të pëlqen a një kështu ma specifik? Yes. Kush? Two. Dy të pëlqeni? Dyt. Hajde, tregona. Më pëlqen gjurmët Gjurmët. edhe Ereza. Gjurmët, sepse Ata e një grup shumë i vjetër muzikora, këto të ne. po. They're an old band, po që këngët janë qaq të bukra edhe originale, edhe njerë si ingojnë edhe sada, people still listen to them nowadays. Edhe janë, kanë shumë stil edhe aura, to be honest. Edhe Yeah. ona. Erza, Ereza, po ju shoh juve në një duet. You're like matching the vibe me Erzën, që se na shikon Erza këtë interview, ndështë ta mundet me pas edhe një duet me juve dëve, a? I would happily do a duet with Ereza because her music
it's very similar to the music that I listened to like 4 years ago, you know, so it's very nostalgic for me. Her music's very like vibey, and that's probably why she stays like top of my list as far as like Albanian artists. And you know, I have more than that. Like I love Muharrem Qena, you know, his stuff is like Muharrem Qena, he goes crazy. Okay, man. mu po më intereson me ditë, kush të ka prezentu? Who introduced you to these artists? Sepse duhet me pas shumë stil. There's a person, not so like Ereza. Erza, you've seen on TikTok, a? E ke pa në TikTok besoj, sepse... No, actually, that's Jo? not how. Because I remember, like before, I had a TikTok only when I started posting Albanian songs, to be honest. But Ku e keni Erzën? my shoku jem I Macedonisht, you know, so like my Macedonian friend, you know, he's like pure Macedonian, you know what I mean? And he like, I remember they were in my group chat and they just sent this song because he was in Kosovo. He went to Kosovo. He had a great time in Kosovo. And then he came back, he's like, bro, these guys have no idea, man, this place is awesome. And then they like send this random song by Ereza and I listened to it, I'm like, what? Whoa, bro, this is fire, bro. This is so good, you know. It was Zona, of course. Yeah. Okay, me të shkrujt Erza, qëta është, edhe me të thona, mundemi me këndu bashk, qëka I kishe thonë Erzës? Po, apo jo? A I kishe pranu? Edhe një herë. Me bo një duet bashk. For example, Erza is texting you right now, what would you say? A I kishe pranu the offer? Hajde. Me një herë? Hajde tash. Hajde tash me bo një kong. This. What kind of song would it be? It would be a very cool song. Of course. It would like I don't know, like I haven't really thought about it a lot because I just haven't. Like I haven't thought about it a lot, but in this moment, if I were to do like some sort of song with her, it would probably be something in the style of Chase Atlantic, or one of my favorite artists is a Korean artist. Sepse kam kënu këndon në disa gjuhat, you know, Portugalisht, Macedonisht, all that. And in Korean, like I've done Korean songs. I like Korean songs also, you know. So it would probably be in style of like this one artist, Dean. He's a very good Korean artist. And yeah, I think her vibe would probably match it very well. Po edhe me Chase Atlantic, besoj që ishit përshtata. Në qoftë se kemi mundësi, ndoshta me na këndu diçka? Qoftë një vers, ose diçka një këngë që ty të pëlqen, a mundesh me na këndu me gitar? Yes. Okay. Yes. Hajde, po të presem, a? A I ke mendu cilën këngë? Si shiu. Si shiu, a? Okej, hajde po na bën qefin. Okay. Kur do që je gati, mundesh me zgjedhë edhe ndonjë këngë tjetër, jo veç pse thashun. A se po të pëlqen si shiu? Po, më Hajde. pëlqen si shiu. Si shiu. Ja. Njëherë është e preferuar për mu përveç atë era, ama s'di teksti për era, so... Okej, Ani, mundesh me këndu e kur do që mëson, mandej e këndon edhe erën, a? Këndoj e si shiu, sot? Si do jetoja unë, po të prekër, po të folur, po të parë. Unë luteshe për ty, të më kishe ti në zemër sa do parë. Dhe së herë që mba të kote, do të mba si nënte. Ishte si një ëndër që shikoja raj.
Se mu s'më përkiste ajo ëndër që pësh duke dal nga da. Si një shitike Naq të pik më vrisje I'm by mine I këti si ke Dhe në zemër kishe O komataj I forgot to tune my guitar. I noticed that only after I played. Shumë bukur. Bravo. Unë po të ndëgjoj edhe live, edhe tepër bukur po këndon. Yeah. A mu keme këndu dhe diçka tjetër në fond, a? S'kena me të lumë veç me kaq. We will also make you sing at the end. Okay, okay. This is not enough for us. Okay, bet. Because you're singing so beautifully. Faleminderit. Edhe live hala ma bukur po këndon. Të paktën për mendimin tem. That's very good to hear. That's very good to hear. Po, do me thonë, na të regove për këngëtar që të pëlqejnë gjurmët, erza, muarem qena, e tjerë. A ka na një kështu që është ma aktual që të pëlqen, që ndëgjon? A ka na i reper? Që të pëlqen, a nuk të pëlqen shumë këto? A e kënë dëgju na i reper, ose hip-hop artist, duke këndu shqip? I didn't get all of that. Have you ever listened to Albanians singing or rapping? Rapping. Rapping. Or making hip-hop. Making hip-hop. Yeah. Sepse ne kemi edhe artistë që këndojnë shumë mira, edhe hip-hop, edhe rap. Mosi. Mosi. MC Kresha. Who else? Buta. Buta të pëlqen? Po. Buta a Mosi? Oh God, don't. Mo bre. Më pëlqen dy jatë. Buta, you know, when I'm chilling, sitting, you know, like this. Mosi, for example, Black Market by Mosi. You know, when I'm just like... When you're running from the cops. I'm running from the cops. Or when you're... Ustroj. Kur ustroj. Kur ushtran, yes. Ulpion. Okay, you also go to the gym here? Parku I ustrime. Parku I Bon ushtrime në park, a? Okej. Mosin e thash për arsye se a I na paraqitet gjithmonë si gangster, a? Mosin. Zakonisht I bën kong të ik prej policisë ose diçka, kështu që they are dissing each other. Nuk e din qëfse e din kështu për Butën edhe Mosin. Someone told me about that and I was just like, yeah man, like very cool. I just listened to the music, bro. You just like the music, huh? Yeah, you know. You don't pick sides. Well, to be honest, I'm just so, like, this is going to sound a little bit narcissistic, but I'm, like, really, really caught up in everything that I'm doing that I just don't care what anyone else is doing. Ani mas mire, a? Yeah. Shiku punën tonë. It just doesn't matter to me, you know. Veç të pëlqen muzika, çka do që you like, you listen. Exactly. Okay. Let's see, if it's beautiful, nose, I don't know how to say that actually, you know. I know how to say that. I just want to say this. I just got to say this for the audience. I actually, like, I know way more words, you know. Like, I know over 100 words in Albanian. Okay. Pse s'po na thu? Çfarë fjali den? Sepse duhet me përkthy çdo fjalë. Çdo fjalë, edhe gjua është pak ma e vështira, ma e komplikuar. Na ko duhet me fol, mu përgjigj, right?
Ky me bo ka dal. Me bo ma nga dalje, okej. E përmendëm të gjuha, a ka naj fjallë që tu ka do shumë e vështirë? Edhe një herë. Të gjuha Shqipe, we're talking about the Albanian language. Have you find it hard as a language to learn it? Because it is actually one of the hardest languages to speak and to learn. Shumë. Ma shumë ti pse pronunciation. Po, okay. You know, that's part of it. Shqiptimi. Edhe, you know, when I'm hearing people speak and I'm translating, it's just like, you know, the vowels start to combine. So I can't find the words. I cannot find the words, even though if you were to say every word, it's the same in English, right? Like if I were to say, if you were to go to Atlanta, by the way, jam prej Atlanta, Georgia. Okay, se nuk na kallëzove në fillim. Okay, je prej Atlantës. Yeah. If you were to go to Atlanta and you heard some dude start talking like this and he say, "Tom Bat," and he start, you know, he say like, "You know what I'm saying?" Like, you know, they combine like 5 words together into one word, you know what I mean? And it feels kind of like that whenever I'm hearing people talk, you know what I mean? Po ka edhe shumë dialects, ka shumë dialekte. Po. Prej qytetit në qytet. Për shembull, it differs how they speak in Gjakova and in Prishtina. Kështu që makes it harder to learn it, but also it's the most beautiful languages and one of the oldest in the world. Yes. Yeah. Okay. Sa ke mësu deri tash? I din 100 fjala, 100 words? I din, okay. E ku po e mëson Shqipen? Ku po e mëson Shqipen? Apo e mëson prej videove? Nashta 3 muaj, I think. I don't know if I heard your question correctly, by the way. Unë të veta ku po e mëson, po ti më kallëzove që sa ke fillua. I asked, where are you learning English? Okay. Where am I learning? Okay. Albanian, se You know what? Say the question again. Okay. Where are you learning Albanian? In Shqip. Ku po e mëson Shqipen? Apo e mëson, kush po ta mëson? Apo ta mësojnë videot, njerëz që po fol me ta? Yeah, okay. I gotcha. Më kuptoj tash. Ma shumë ti jam të mësu vetë. Këqyr spot në internet, qysh, do you watch anime, you know, kjo. Po, okay, i këshyr edhe mimsa, edhe memet Shqipe. Cilat pëlqejnë ma shumë që i ke mësu edhe Shqipen? Again. Përmendet që të mime me anime? Yeah, like, there are a couple of things that I remember from that video, or like a lot. Actually, I remember a lot from that video. Maybe like half the video I have just in my head. Okay, ke memorizua? You don't have to answer this, but when Gresa asked, like, a kam një pyetje. Po. Kemi qeni martun, e ki grum, edhe të vjen mësia me zgjedh, mes grus edhe nonës, kone zgjedh, you know, and then Ari, he's like, qëfar rastit ma të specifikum, and then she says, kone zgjedh, he's like, më varet prej rastit, I know, and then she's just like, kone zgjedh, you know, and then he says, po të thom që grun e kishë zgjedh, arsye që di që me to ko me vazhdu jeton. E me nonën?
Me nonën s'ka me vazhdu jetën, a? She's gone. E ti, ka një kështë zgjedh? No. Se? Because, honestly, my mom is just gonna be a lot more permanent than, like, my Ajtë wife. thuna në Shqip. Okej, thuna në Anglisht, ajtë s'po të guce ma. Edhe një E herë. kishe zgjedh mamin, a? Nanën. Se? E kishe... Oh, okay. Ka me lanë. Përgjigje e sakt. Pre Gresa. Because it's a little the same. Përgjigje e sakt kish me qenë nona. Nanën, a? Sepse edhe gruaja e vet do t'jetë nona e fëmijëve të vet. Kështu që nona është personi i pasave vet shuhem përgjigjka. Është i paza mencushme, shumë bukur e thoa, bravo. Do më thonë, zakonisht e mëson edhe prej videove që të dalin, si për shembull memes, e mëson Shqipën edhe mon të memes, a? It sticks the best. Okay. Or like phrases, you know, që si ftohti veç rrugove kur ka dek. Okay, din edhe shprehje, a? A i din edhe në një tjetër që si ftofti veç kur ka dek rrugove? I've said it a lot. Ty duhet me të qyë në shtime. Maybe I was born in shtime in the past life, who knows? Okay. A i din pse e përdorëm veç kur ka dek rrugova u kon ftoft? Do you know why we use that? Yes, I do. Because, like, when Rugova died, it was like the coldest day in Kosovo. Okay, you know? po e den, a? And, like, everyone's hearts were like, you know, it was like cold, you know what I mean? Like, everything was just so cold. Yeah. Po ashtu dhe me dhimbjen që e kemi pas për presidentin, edhe me të ftoftin, edhe e kanë asocu paka shumë që ka qenë the coldest. Edhe kështu që na ka mbetë si. Kush po ti mëson këto shprehjet? A ti mësojnë shokët? Ku shpotim? Edhe njerë. Okej. Këto shprehjet? Shprehjet, okay. Do you learn them from your friends, your Albanian friends? Yeah, sometimes it's just random people. Random people. Sometimes it's just random people, you know. Sometimes it's from friends. Like I don't know if I got a lot of the phrases from friends, to be honest, because they taught me things that I should never say on TV. But sometimes... Mos na shoja diçka njëherë. Yeah, they, like, maybe I'll be actually speaking in Albanian, but it's never this fast, by the way. It's always super slow. And then they'll say some phrase like this, like "Du duhet me të shtime," you know, because I said something crazy. And I'll be like, wait, write it in my phone. You know what I mean? Okay, and take notes, huh? Yeah, just whatever sticks out. E përmende edhe bukën, the food. Have you tried traditional? A e ke provu në erë ushqimin shqiptar, tradicional? Apo hala? Mos më thuj që se ke provu? Mendoj që provoj... Qa ke provu? A ke provu qebapa, fli? Sigurisht. Çorba. Paç. Më pëlqen paç, qebapa, leckavit shari, shtëpi e vjetër. It goes hard. But Çka të pëlqen mas shumë? e preferum, ja. Okej. Veshk. Në tenazi. Veshk edhe mushkni. Edhe mushi tenazi, a? Tenazi. Okej, qëto të kam pëlqy mësë shumë te? Those two. Të dy, a? Të kam pëlqy mësë shumë. Absolutely. Mamira. Osh mamira. Especially in kajmak.
especially. Në kajmak, a? Okej. Ku e shë vetën, Ibra, në të ardhmen? Where do you see yourself in the future? A e shë në Kosovë, këto në Prishtinë? Jetu këto? Okay. This, I mean, I have to answer in English. Where do I see myself? Honestly, I think that, I mean, I'm a musician and I like performing. So ultimately, I just see myself playing. I see myself playing for people on a huge stage, you know? I want to Anë go... na kemi këtë festivalin Sunny Hill, që organizohet nga Dua Lipa, që po besoj që in the future you will be part of it also, huh? Yeah, that. Would you like to be part of the Sunny Hill Festival? I would like to be part of Sunny Hill Festival. I think Sunny Hill is a very cool idea. That's when someone told me about that, I was just like, nice. Okay, a kime shku, a kishe pa qaf me shku në Sunny Hill tash, kur mbohet? This year, probably not, but that's only because I have to do other things. So I do other things outside of music, like just money-making things. I kind of hustle, you know what I mean? Because like the music stuff, that's just something that is my passion, you know? And then everything else just has to pay for the apartment and the food and all that other stuff, you know what I mean? So I am doing so much of that money-making stuff, but once I can do less of that, once it takes less of my time, I would love to even go to more concerts and see other people play music and just do more music stuff, yeah. Okay. Na jemi krejt në fund të intervjistës, Ibra, po falenderoj shumë që ke qenë sot prezent me neve edhe që na ke tregu shumë edhe për veten edhe për muzikën që po e bën. A mundesh me na këndu edhe diçka për fond që me përmbyll emisionin? Një këngë që e ke bo cover? Let me think. Se thash cover, kështu shumë. Cover. Cover. Maybe... Dume të ndetall, po ti nuk je. Okej, Elvana, na? Yeah, I can... A pëlqen Elvana? Elvana Gjata. Elvana Gjata, yeah. She's cool. Hajde, Elvana, na? Po e këndon. Let me see. Po e ndëgjojmë faktikisht se ti po e këndon. 1 second though. This will sound better if I actually tune my guitar. So Okay, let's do that for a second. Me bo, çka dushte, a? Erën e parë nuk ke harru me bo tjuna, Did you forget the first time? I did forget the first time. Okay, se ka dal bukur. Still. Okay. Du me dal, po ti nuk je. S'mund të me të fras se ti vetëm më je. Baby so fair, baby so fair. Ma ju nuk kam dal, nuk më më tafshe. S'mund të me t'i fron, nuk më t'sarje. Baby so fair, baby so fair. Ooh, baby, ooh. Baby, yeah. Ooh, baby, ooh, baby, yeah. Se si loves it, nuk e thon pram kur më ka përpara klavi. Më prit se së mleshin me himin e te i natit. Tutun vet me vet I bre, tonë në papakit, në kesi pa. I forgot the rest of it actually. Okay, the rap The rap part, yeah. I was practicing it. Shumë, Ani, bukur e ke thonë, a? Thank you. E më si krejshe në këtë rast, që na ktheve pak në nostalgji. Shumë bukur, veç vazhdo. Faleminderit.
Okej, me këtë këngë po e përmbyllim edhe emisionin edhe intervistën. Unë po të falenderoj shumë që ke ardhë, edhe po shpresoj që kemi mu taku edhe herave të tjera, pse jo, me një këngë tëndën origjinale. A ki me mendu diçka origjinale? A me ndonë me bu diçka origjinale nga te? Let me think. Yeah, I mean, I have a lot, to be honest. In English, of course. Okej, apo done? Let me think. Are you really sure I'm the one for you? You don't know that I can pull you through. I already know that you haven't a clue, and I don't really care if I'm telling the truth. This ain't even that I'm tryna hide, but it ain't my fault if you want the lie. I can see desire when I look in your eyes. Can you see the devil when you look in your mind? Your friends think I'm a real bad guy. They think I'm up you up and waste your time. I know that you hate it when I say that. Reality's up and I'ma tell you why. I know you were right when you said it at first. Is it really worse when you get had and bad? Even by your mother said I'm the worst. Even by your mother said I'm the worst. I know you were right when you said it at first. People who get close seem to get had and bad. Even by your mother says I'm the worst. Even by your mother says I'm the worst. That's all I'll do now of it, yeah. That's all I can remember right now. Lumt, bravo, edhe veç vazhdo edhe me këndu në Shqip, a? Mos haro me këndu edhe në Shqip. Në Shqip? Edhe në Shqip po mendoj në të ardhmen, a? S'po të lodhem më shumë. It's enough for today. Yeah, of course. Faleminderit shumë Ibra që ke qenë me neve sot. Edhe po shpresojmë që kemi ardhur edhe herave të tjera, a? Duroj shumë suksese. Faleminderit shumë. Më vjen mirë. Mirupafshim. Faleminderit. Faleminderit edhe juve shikuesve që keni qenë gjatë gjithë kësaj kohe me neve, e patë mundësi me fol edhe me një ndër personazhet më virale të momentit, me Ibran, i cili po ashtu i ka dhënë një dashuri shumë të madhe edhe këngës edhe gjuhës shqipe. Po shpresoj që edhe ju jeni kënaqur së bashku me neve dhe duke dëgjuar duke këndu Ibran. Kështu që nga unë Diora, pas dite sa më të këndshme dhe sa më relaksuese.